O, diasporo, po pini kafe, a? Jo, po ndrojna zinxhira. O, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Dole pak, a? Dola oj pak. Ma të si thonë? Ti kë ke qu herët. Pa tjetër mu qu herët. A, bablok. Unë i kam kënu si e vënë shumë. A të ka dhe një vaki që do herët e vënë? Va di mos e rallafi. Po? Bi thët baba djalli, se pse s'pa qohesh herët, thët djalli filonit i është qu në 6 sahati, i kish gjetë, tha, 1000 euro në rrugë. Po be baba, tha, po ai që i ka hup, tha, qu në 5. Nuk bën më qu edhe shumë herët. Se i hup pare. Okej. Ja be kjo është, kjo me kifle që tu i pi kofe, me atë kiflën e mëngjesit këto ndroj, ky shkon shpejt. Ai tjetri o bisha, ma çfarë veç ai kish bën? Ulja e dëpt. Ose s'ja ka ndru shumë ku, ose ulën e ka që dëpt. Ky normal e ka që të ngjyrë. Okej. Qysh e ka bën? A, po këtë kë ka i zi o diaspor. Tash po. Tash ai zi. A, tash. Tash se ja kon alumin. Këtu i kom diktunat, ama bisha është ai tjetri. Edhe ka punë. Ma duhet me ndapi ndrusit, me qetë në tavolin, me punu poster. Këto kum pas me kry sot mas dite normal, po sun pe kry se po mungojnë qëta diktuna. Qëta. S'mi kanë pru. Qëtë pallom du me lanë qëtu, nëse i redh në i kondë nalë palloma. Okej. Okej. Edhe mas dite besoj unë vinë do të me ataku. Atake. Atakim, ja bo edhe me montu me qëtë në vend, qao. Që po të të buti? A kryet sot e nesër e ju? Jo, allo, ju një si frizer. Nuk i di. Qysh kja jo, a ka pshtu, a s'ka pshtu? Po, be, ke bo që po thojnë diaspor. A ka pshtu, a nuk ka pshtu? Do të kanë pshtu se do të kanë ordhez. Edhe ky, Okej. edhe ai. Do ma nuk është që e kanë lanë deri në atë pikën që me ja qëtë pikë pyetjen a ka pshtu motori, a s'ka pshtu. Do të kanë ardhë të vozit. Okej, dhe me thonë, që tash ti që ki me kry? A, po, mërë, kur po më qojnë shumë atë videon atë në që emrin ai i Shqipënisë që shet kera. E ka emnin Denis Official ose Denis Tani. Denis Tani, Denis Tani, nuk Po? ish rrok me një video. Ka i ka ardhur ajo ide që unë jam fan i BMW-s? A, nashtë që une bërtas për BMW. Deshta mi thanë, po ren, ren zan! Ja, Amo, po. doja bëj një video pas dite. Do ja bësh? Doja bëj, doja bëj. Pa që orë doja bëj. Me pa qetër. Me pa tjetër, se po lyp vëmendjen nga unë. Doja bëj. Okej. Shifemi pas dite, do vish pas dite? Do vi. Ta vona me krye, të di që po shina, do vi. Shifemi bro. Ciao. Okej.